Tash më prej disa ditësh, policia rrugore, por dhe jo vetëm dhe personeli tjetër ndihmës i policisë së shtetit, është duke operuar në edukimin e këmbësorve, duke nisur tashmë edhe me disa sanksione që janë minimale. Zoti Baka, jo më tepër se 1000 lekë të reja gjobë për këmbësorët. Ishte nevojshme të kishim një sanksion të tillë për të edukuar qytetarët? Po, Komisariati Policisë Rrugore Tiranë, duke filluar që nga viti 2023, periuda e shtatorit, ka filluar ka marë forma sensibilizuese, ndërgjegjësuese ndaj të gjithë kësaj kategorie, pra këmbësorët të cilët ka përcen kare gjata në vendet e saktuara për ukalim të këmbësorësh. Dhe nisur nga ky fat, ne kemi paralajmëruar disa herë që duke filluar nga 2024 do të fillojmë do të aplikojmë masivisht masat administrative në lidhje me këtë kategori, sepse sikundër e përmend edhe në studio, statistika tregojnë që numri i përfshirjes së këmbësorëve në ngjarje rrugore ka qenë duke u zvogëluar, por sigurisht neve kërkojmë që kjo statistikë të ulet akoma më shumë. Dhe për të arritur një gjë të tillë kërkohet një ndërgjegjësim dhe një edukim, jo vetëm me kategorinë e përdorueve të mjeteve, të cilët nuk i japin përparësi këmbësorëve në rrugkalimin e këmbësorëve, por sigurisht edhe kërkohet edhe palës tjetër që të ndërgjegjësohet dhe tregohet më përgjegjshme në lidhje me respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Si kanë reaguar qytetarët në momentin kur u është konstatuar një shkelje e tillë, qoftë edhe duke qenë këmbësorë? Për hirtë së vërtetës duhet thënë që ato qytetarë të cilët janë ndaluar nga ana jonë dhe janë ndëshkuar në lidhje me këtë shkelje, kanë shfaqur mikutimin sepse ne kemi qenë të kujdesëm që të ndalojmë këta qytetarë në afërsitë e rrugkalimit të këmbësorëve në një distancë shumë të shkurtër dhe duke i dhënë mesazhin edhe këmbësorit që për një distancë shumë të shkurtër ke rrugkalimin e këmbësorit dhe nuk ke pse bësh premisë për ngjarje rrugore, ndërkohë që mund të spostohesh rreth 20 metra, 30 metra në të majtë apo në të djathtën tënde për të respektuar dhe për të kaluar atje ku e ke detyrimin për të kaluar. Pozicionimi i grupeve. Jo, Armand, jo, thjesht një pyetje edhe për ta për të informuar dhe qytetarët, nëse ata nuk pranojnë për ta paguar gjobën, për shembull, çfarë masash merren? Deri në momentin që po flasim, nuk kemi konstatuar në një rast i cili të ketë refuzuar likuidimin e vlerës administrative, sepse thash kemi qenë kujdesshëm në kategorinë në cilën ne kemi konstatuar dhe kemi ndaluar. Sigurisht, nuk është se mund të jenë 100% uniform në lidhje me këtë shkelje, por nisur nga vlera administrative, nisur nga fakti, nisur nga përcjellja që ne i bëjmë mesazhit në lidhje me shkeljen e konstatuar, kemi gjetur deri më tani mirëkuptimin edhe të qytetarëve të cilët janë ndëshkuar. Thash, është fillimi, jemi në kushtet e para të fillimit të kësaj nisme, nuk është fushat, është një formë ndëgjësimi e vazhdueshme. Pra, do me thënë, duhet të kuptojmë që nuk është një loj fushate që do të filloj dhe do të mbaroj për një periud kohore, por do të vendoset në zbatim nga gjitha strukturat e policisë rrugore, respektimi i regullave që akullimit rrugor, sepse duhet teksuar që në vitet që kemi lën pas edhe në momentet që po flasim, është determinante fakti që përfshirja e një këmbësori në ngjarje rrugore probabiliteti është më i lartë për të shkaktuar dëme shëndetësore dhe te këmbësori, por dhe për të shkaktuar pasojat të tjera te përdorusi i mjetit. Mirë, Armand, faleminderit, duam të vazhdojmë bisedën këtu në studio. Shumë faleminderit dhe zotërisë Zoti Kornë. Ishte e rëndësishme që të kishim edhe një përshtypje drejt për drejt nga efektivet e policisë rrugore. Faleminderit, Armand, për këto informacione dhe pamjet e drejt për drejta, duke i rikthyer